A, e ke ndje se e ke thonë në disa intervista që e ke ndje afërsisht që mund është me qenë. Po, a din diqysh është vodalakime marë pjesën dhe më thonë njabre se pjesmarja. Garantë këtë. Po, jo, pjesë për pjesmarje. Jo, është një sen. Realisht edhe ko marë pjesë për shkak të historisë që e ka bosh ju ke edicion. Për mu mjaftoj ke unë me përru një frym. Ta shkejt, kjo fjolla ma ndërysh, e shumë shkonero. Një frym të rej, po okej, okay, po më ne qëndrojnë. Dihet festivalet e kanë një tendencë me i pas kongët me një frym caktume. Po. Edhe unë e disha që gjithë se si që shdo që marë pjesë që ajo frym e festivalit, ka mu thy, ka me pru diçka që nuk është në qato shablone, që kjo një edhe dë thjesht kisha qef që festivali Kosovës me pru variatet të kongëve të ndryshme, kështu që unë kisha qef me kontribun që të festival, që kjo ishtë një motivim shumë i malë për mu, po gjithashtu, po do të me thonë që është platformë shumë e mirë për mu si artist. Absolutisht. Unë më mësu me publikën tem, që janë publik pak ma... Shumë asë specifike. Era finume, e të ndëgju mësë muzikë, ngoj muzikë që edhe unë për veti ngoj sa si muzike. Këtu, në ka po ke Kosova, ke Shqipnia, edhe ata në të shë kanë transmitu. Po. E kom pas një platformë shumë atë madha, sidomos kur fitova tash, unë i vëmendje që nuk jem su me pas deri tash si artist.